www.piratebay.com. Kush nuk e ka përdorur bën mirë t'i hedh një sy. Kjo është një adresë pirate më e madhe në botë, por themeluesi i saj aktualisht është në qeli. E pikërisht populariteti i kësaj faqe ka bërë që sot 100.000 persona në internet të hedhin firmat në linjë për t'i kërkuar Danimarkës lirimin e tij. Fotfirg Varg akuzohet për pirateri. Mbështetësit e tij dhe kryesisht familja akuzojnë autoritetet për kushte ekstreme të izolimit në të cilat mbahet Varg në qeli. Sipas nënës së tij, arrestuari nuk lejohet as t'i afrohet një libri. Ndërsa si shembull paralel të një drejtësie me dy standarde, nëna përmend vrasin Anders Breivik në Norvegji, i cili pasi ekzekutoi 69 persona, sot po përdor kohën e tij në qeli për të ndjekur një diplomë në shkencat politike në Universitetin e Oslos. Zemërimi i mbështetësve të tij në internet është rritur ditët e fundit, pasi gjykata daneze, pavarësisht protestave nga gazetarët dhe avokatit të Vargas, vendosi të mbajë sekret seancën dëgjimore. Prokuroria argumentoi se informacioni i paraqitur gjatë seancës, nëse do të bëjë publik, mund të dëmtojë hetimin në vazhdim.